Ne vitin tjetër do votojmë që gjithë për zgjedhjet vendore. Dhe po të shikosh i gjithë diskursi politik që bëhet, nuk bëhet për Kimetën. Po bëhet se kush do marë bashkinë e radhës, fondet e radhës, kush do vjedh më shumë, jo, kush tendera. Kjo s'bëhet si diskurs. Po bëhet nga mbrapa, ne të dy s'të dëgjojmë. Ne dimë që ose s'ka programe, për atë thot, nuk ka strategjira, nuk ka programe. Pra qko, sa politika këtu vazhdon të jetë larg probleme të asaj gruas, larg probleme të të tua, të fëmijëve, të grave, të burave. Po bashkia është për tender, sot. Ne do vazhdojmë të kemi diktima. Unë më kot, jo më kot e thash që mos i shikojmë probleme thjesht, probleme shoqërore. Ka probleme shoqërore sepse nuk ka shtet. Ka probleme shoqërore sepse nuk ka politikan. Ka probleme shtetërore sepse nuk ka kryetar bashkie. Tike, bashkinë Tiranë, që nuk i kanë prioritet, ka harxhuar në një vit 9 milion euro vetëm për, po them fojza këtë, projekte rinore, që nuk kanë qenë projekte rinore, por kanë qenë projekte koncertesh e kuta diun se çfarë. Me 9 milion euro, se vi e di shumë mirë, mund të mbahen të paktën për 10 vjet qendra për fëmijët që kanë çdo lloj problemi në Shqipëri.